Në fakt, nëse keni një rjetë social dhe nuk jetoni në shpel, sigurisht keni par një slogan, një foto, Liria ka e mërë quhet a i slogan, a jo foto, kanë në gjyret kuqizika dhe pak të verës është logo e UQK-së të dashur. Do të flasim me njerëzit që qëndrojnë pas asa iniciativë dhe sigurisht e njerëzit që kanë qëndrojnë edhe në balë të zhvillimeve, jo vetëm kulturore, artistike, por edhe politike të vëndit tonë, mirë presim, me duartë rëkëti nga shtë Eliza Hoxën dhe zonjën burbu që mirë Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si jeni si ju? Mirë, mirë, për, mirë, mirë. Shëndeti? Top. Mirësisht mirë. mirë. <laughs> si ajo jashtë, si jashtë eti domosdoshmë. Nuk ka probleme po më. Për mua dhe, është super sepse Covidin e kalova mirësh, nuk ankohem. Mi se erdhe në klubin tonë, edhe ju nga varianti shkurtit. Me gjithë dhe të letë bëjmë pak serios. Dhe doja në faktë, Lirje ka emër i pushtoj mediat sociale, nuk është era e parë për ju... Të të me Liza Po, të jo, të të me Liza. Për ju, Zona Panaj tha zona Burbuçe se zona Berisha se si të vret të bisej, dhe e vret pak atë bisedën në mëngjesore. Eliza dhe could... Burbuçe, bile bile mundesht, mund të mund t'i thuash edhe Buçe. Buçe. Më mirë. Kështu e thrasim. Unë po bjam në bash mirë, pse? Jo, s'kisha asnjë ankesë për, për mbiemën në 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 zotë. Uh, ju nuk është era e parë që uh, jeni çuti të rish jashtë angazhimit tuaj të zakonshëm, të përditshëm në për iniciativa të ndryshme. Si është mendja e dikujt? Çfarë çfarë ndodh në mendjen e dikujt që është gjithmonë prezent, është gjithmonë si zë i shëqëris vetë. E para në është tani, po flasë edhe në mërët buqës me qemi aty, aty ofërën me mosh, edhe kemi kalu shumë gjana bashk, e, i përkasim një generate që e ka përjetu dhe e ka te kalu, sfiden e jetës, në bjetësës, luftës, qenit refugjatë, këthimit në shpe, shlirimit, edhe normalisht idealit kryesor që ka qenë kretë kjo përpjekje e madhe, që ka qenë shteti Kosovës, se pavarësia shtetit Kosovës. Dhe për neve si generat, ju vëqë për një dyjave këtu, po dhe për shumë të tjerë, normalisht momentet si ky, nuk mund të na zën pa reagu. Ashtu si kemi okay. reagu në shumë kauza. Për shembull Buqja është një personave që rin prapa kampanjës për kancerin e gjirit tash 14 vite nëse zgaboj. Unë po ashtu kam punuar projekte të tjera me kategori të tjera shoqërore, duke përdorur edhe muzikën, edhe platformat e tjera, okay. dhe sot platformat digjitale normalisht ta ndihmon mundësinë e komunikimit shumë më shpejt, më atlet me me target grupe më të mëdha, për çka jemi mirë njësa, nëse e në mënyrën më të mirë të mundshme. Dhe nëse flasë për vetën, unë si natyrë, edhe punë të mija, po edhe, edhe medjen sociale zakonisht e përdori për në për thënë funksion. diqka, në funksion të diqkaje dhe për të promovu diqka ose për të kryu diqka një mundësi të rejtë komunikimit ose dialogimit. Vajar. Dhe Liria Kajmer, ka e mërë kartë si iniciative tilë në momentet që fare po kalonë Kosova jo vetëm tani, po tash e sako dhe kjo moment i fundit dekadra. normalesht, normalesht që nuk, nuk mund të rrimë dur kryqë për faktin që është një farë momenti ku një uh, farë përmbysjes historisë, uh, sidomos historisë Kosovës, ku më njerëzit që kanë pas një ideal, që kanë kurërzu le e shumëta uh, uh, të shqiptarve uh, ndër vite dhe ndër dekada për liri, uh, kanë kurërzu me një organizemi cili uh, është uh, finalizu me ushtrinë qëllimtare të Kosovës dhe ja, me betat. idealin për qëllirimin e Kosovës nga dhuna dhe nga trysni që kanë qenë nga, nga shërbimi i Miloševiqet. Në përmën e dishme dhe përgjatë gjatë jamve të fund, gjdo ekran i televizionëve të Republikës së Shqipëris të pakten është përkushtuar sigurisht edhe për arsujet konsumit politik të ditës në daj që është jesë masakrës së krushës, por edhe gjyqit në hakë. Në dojtë dhja nga ju, zonë e një <tot> <të> përjetim si regjizore. Kush është ky skenaristi i çmendur që 20 vjet pas masakrës fundit të genocidit më të mëshëm që ka parë Europa, na e nxjerr Serbin viktim dhe shqiptarët agresor, makabër, krime, genocide etj. Si si e shikoni ju si si regjizore rreth pastaj si kosovare? <tot> Masakra Krushës është një... Jo, për të majo, no, se për plas... po flasë, jo, e... po është e... e... një rëfim në vete, se në um, fakt, na uh, e tha dhe Liza, na jemi, ndoshta edhe jeta na ka kryu të tilë që shpesher uh, gjonat të cilat i kemi përjetu, mësë me i marë, me i trajtu, dhe gjithmonë kemi lënë që ndoshta dikush vjen dhe tash momenti që duhet gjithmonë gjithsesi a uh, mi trajtuon që se e shohim kinematografin uh, sërve uh, ka bu shumë uh, me reklamën e tyne që ata kanë qenë viktima e na kemi qenë agresor kurse na kemi qenë shtëpit tona nuk kemi shku kërka me as me vras me dhe, me masakruas me dhunu kërkon kërkon domethënë kemi qenë në përshtëpit tona merri më i madh ka qenë krusha edhe ende sa do shtë krusha, mirë i maj sepse në që se shkën është një e, fshat e, i cili ka atë sete shumë të mdoja, edhe ekonomike, edhe bujësore dhe grej, po është i bjetum vetëm me gra, që të cilat Pana, ka pabura, që kanë njëtë pa bura. Që ka një shëqat në pak gratë po, e krushës po, me dhe prodhimi po, dhe të tërë bujësore dhe së vëtimi. Edhe kolegja ime, Lirta Bashulli, ka bo një film të shkëllqyshën, që e ndër nuk ka dalë në a do më thonë nuk ka përfunduar është në fazën e postproduksionit që bashkë i trajtojnë gratë e krushës edhe historinë e krushës. Do më thonë, na pak jemi vonu për me tregu të vërtetën për të, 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 Kosovën, a, në që se a, shtetet arabe jënë të njuftu na për naftë, na jemi të njuftu për tema, Do dhër, nuk ka tema ma fisnike edhe ma të fuqishme, as dramaturgia greke nuk i ka ma të fuqishme se sa temat e tragedit që në ka ndodhë neve. E me gjitha të kjolloj tolerancë e jona, se duke si e kemi karakteristikë komptare, këte që Tejt përdes sa e kaluam atë lloj tmerri, përpiqemi të gjejm fuqinë për të jetuar normalisht, për ta parë. Po, jetën për ta, ta harruar ndoshta. Kjo na ka bërë ndoshta duke i kthyr këtë tonë në një tragikomedi që tani më jemi ne agresorët e të mërhshëm që rrisin jo, serv pa fajmëshme spa. Ndoshta është pak ndikimi i balkonit që na i kemi atë pjesën e tragikomedisë vazhdimisht, po unë mendoj që duhet të ta të, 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 të kalojmë sepse a, jemi popull pak më fisnikë unik në këtë krejt këto probleme dhe nuk i takojmë shumicës në Ballkan, jemi edhe pse në numerikisht shumë. Autohokton atypik. Jemi po edhe autokton, po jemi të ndamë në shumë shtete dhe kjo uh -huh. ka qenë njëna për problemeve. Mande edhe politika e huj kanë diku që mos shprejhim edhe të i kalujem gjithë shka ka qenë. Edhe në një farforme, pjesa patriotike ka qenë pak primitive. Edhe në qëse ti e tregu që je patriot atër në shëqnin tonë a tregu që je pak primitive pozitive. Ta është mirë me qenë primitiv, sepse nuk ka asë gjatë keqe që me dojë është populli. Shumë interesant në fakt kjo aspekti që është trajtuar gjithmonë të mosë rurale këj patriotizmi. A unë qëtoj diqka nëse më lejot, po? veç shkurt, në fakt po, është një farë lufte kulturore kushtimisht më rëndalojt, kështu janë përseptu. edhe në Kosovë nëse shikoj rezistenca paqësore, që ka qenë në një masë të madhe, dhe më thonë, e drejtuar dhe ideuar nga intelektualt shumë të Kosovës, Dhe më thon, në të një dënkosht përjashtu, Levizja për shlirim për faktin që ka ardhë nga njerëz, shumica e njerëz e kanë qenë një, nga fshatrat, ka njësë e jetil, nga populli ka dalë dhe pastaj normalisht është gjëru edhe në qytete. Dhe ky koncept pas taj e ka ndiku, dhe më thonë edhe narrativen, nëse flasë për ushtrinë shqirimtare të Kosovës, edhe pas luftës, sepse për tretizimi i ushtri shqirimtare pas luftës, pas taj ka ndodhë vetëm për me ziso akterve që atë profile kanë përkëthy në profil politik, okay. dhe pas taj, dhe më thonë, gjithë uh, aspekti njerëzor dhe uh, dhe uh, kontributi njerëzve të shumë të cilët janë në sfond dhe nuk shihen sot, se përdojnë punët e tyre, në më tonë në hares dhe për ne uh, Kjo, kjo tani na kushtonë, sidomos për gjeneratën që kalin pas luftës, sot është gjeneratë që votonë, dhe nuk uh, nuk i ka, ka përjetimin. Ska nevoj me pas përjetimin e luftës, absolutisht jo, ka nevoj me pas përjetimin e historisë Kosovës dhe përpjekjes për liri. Dhe ne nuk kemi mbri me legjitimu, si të me kriju uh, në thoni narrativ të përgjithme ku nuk ka përjashtime, gjith, gjithse cili ka hapsirën e vetë, rëfimin e vetë dhe e vetë më rëndati mozaiku dhe ajo të institucionalizohet, në të jetë mrenda institucioneve të Kosovës. U që këja nuk është institucionalizuar si, si forës shqirimtare, në më thonë, ligji për ushtrin shqirimtare të Kosovës, tash dhjetë seonca kalon, më thon, në më thonë, në nga seonca në tjetërën, jo për veteran, për mbrojtjen e vlerave të luftës, nuk ka kaluar. Kaloj në Komisionin për Arsim Shkenz, Kulturin i dhe Sport, por jo edhe në, në kuvend, sepse aj do të institucionalizon të si të tilë. Dhe pas taj, në më thonë, do historinë tonë. Po në fund, ajo që buqja shumë mire spjegoj, e që nështë apo du me përmbyllë vëshme një fjallë. Neve, në fakt, po, jemi popull fisnik, sepse historikisht nuk jemi popull pushtusë. Vërtet është Neve gjithmonë na kam pushtu, jemi por... mundu me mbjetu dhe kjo mbjeti sa në jo fletë shumë sepse një vaj vazhdojmë e pas gjuhën tonë që është një tërmë të vjetrat, vazhdojmë dhe më thonë me egzistu, por që ka vazhdojmë e bu po ashtu është edhe vazhdojmë me përmbys njën një i tjetrin dhe, dhe me ju këzu shumë shpesht keqën dhe jo të mirave. Kjo viktim të lejojt jesh vetëm një herë, herë në dytë të bëshë bashkëpuntor, mos ndoshta duhet bëjmë i ag Dhe si që është edhe liria ka një emër, një përpjekje për të bërë në kuptimin edhe në thonjë agresor dhe agresiv në kërkim të këtyre drejta. A... Uh, agresiv nuk e kisha quit, imponus, po proaktiv po, po proaktiv, proaktiv po, sepse ju e përmendet një fakt që më bëni për shtypje dhe që unë e mendoj zakonisht, pëse ne, më fali, buqese të dhjuna, ne kemi haru, nuk kemi haru, po ndoshta mohimi i gjithë shka e për shambull për generatën tonë, po flasë dhe për vetën, uh, me, pas lufta ka e ka kryur e thonën që krejtë andra tona që i kemi pasë, dhe s'kemi mujtë mi realizu për 10 vjetë që kemi qenë për jashtu institucioneve, shkollave, fakulteteve, ne kemi pasur nevoj dëshir me i, me i realizu ato. Dhe kjo përpjekja jonë për me realizu gjithë që na ka mungu, ideja që lirimi total, a, dhe më dhe liris për me botë që ka donë ti dhe si si, si, si donë ti, normalisht që uh, ndërko ka kryu uh, mundësi për haresa, jo, në mendjen tonë dhe në ndjenja tona, por në identifikimin dhe në legitimimin dhe, dhe në dokumentimin e historive tona. Dhe kjo nuk guzën me ndodhë. Nuk guzëm, se për ne është prezente, por për gjenërat atë rria, ajo është diçka që mungon. Kishën e dy pyte politike për ju, Eliza, por... duhet... Hiq më sullat, se s'ka marë si politikane. Jo, jo, si në kontekstin politik, por po. do doja të izonrua diçka me zojnë burbuqe. Ka një problem Shqipëria sot, që është kinematografia gjatë kohës komunizmit, realës socializmi, apo kine studio Shqipëriere. Ndërko, ka një problem të qudicim, se edhe filmat kinematografia e pas viteve në kur letemi rasë sistemi komunist, vazhdo të ketë një qasi gati gati në njëherë edhe nostalgjike për komunizmin. A mos ndoshta ka ardhur momenti që të investojmë në një kino të kinematografi që nuk është vetëm për tema sociale dhe të vogla, por që të jetë edhe kinematografi dokumentariste që i përshkruan këto drama, këto trauma qoftë edhe me me financime shtetërore siç janë pjesa më e madhe e filmave që realizojnë tani. Ah, domethënë diçka e mirë. në njërë, patetizmin po, po, e patriotizmit po, pa, pa, rural. Domethënë Uh, Dishka që është shumë e ranseshme dhe shumë e mirë, është që kemi një marveshjit bashkunimi me se Andres Kinematografike të Kosovës dhe asaj të Shqipëris, dhe në po, mm. dy që këkëve, ande dhe këndej kufinit, dhe do më thunë tash kemi bashkëprodhime të përbashta, ose jemi uh, se Këmëtër. cili, do më thunë që një regjisor që ka uh, film, i cili ka predispozita me qenë shumë i mirë, atër në bështetjet edhe nga Kosova edhe Anas Hiltas. Dhe më thonë, kina astë të kanë të këtë mundësime me, mm -hmm. me lujtë. Gjithashtu edhe kinematog qandra kinematografike e Macedonis, ku e dim që kemi një, një pjesë të shqiptarve aty, sepse na e dim është mbështese, kështu që kjo është e mira. Filmi dokumentar për mu mungon shumë, dhe unë zakon kur jam në këto qarqët artistike ose juri, ose, ose për cilëse, unë e mundona ndona që mi stimulu sa ma shumë, se më ndaj që është segmenti maj ranseshëm, që mune me, me zhvillu si popull, edhe që në fakt ë, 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 është një farë dokumentime i krejt historisë tonë. Pavarësisht, a është ajo pjesa sociale, a është ajo historike, apo dhe, kemi më bojmë për ose politike do më thonë muj me bo me filma dokumentar shumë, po si kryuz të gjithë e kemi shumë transeshme edhe filmin artistik, që mendoj ndoj që në temat e mira jënë të dobeshme dhe ato. Për të këja duke të është një nga më të gëditurat nga zhvillimit e fundit dhe nga gjukata speciale. Me gjithë të ajo që pamë klasën politikë e kësovare, që ditërisht ishte një unitet i, i, i papritur në doshta, po i këndshëm dhe i mirë pritur. Në Shqipëri u duke se unisë për një unitet... Se duke të ashtu se unë se shohë ashtu për imë renda. <laughs> pa, pati disa deklaratat, pa i këmë tasë... normalisht, kur jesë dyrtuar institucional, duhet të abërsh, sepse u morën njerëzit që janë, njerëzit që janë në kryet e institucionive, pra ndaj. Qartë, më të në njëta ndasi që pëndodhë në Shqipëri dhe njëti përdorim për politikë të vogl, pëndodhë dhe në Kosovë, për politikë dita? Ndodhë, por ato e në qështje pastaj që personalitetet e ndryshme varsisht që pozicioni kanë si veten e eshojnë të vetën dhe arsyjën e tyre mund të reagojnë mm -hmm. po ka një reagim që duhet të, të kuptohet nuk do të flasë për Shqipëri sepse nuk, nuk ka mandat të flasë për këto Uh, që duhet kuptohet që kur vëhet në pytje uh, thone, edhe kredibiliteti i shtetit, dhe në këtë rast uh, është historia e Kosovës, është narrativa e Kosovës, është shteti i Kosovës uh, i cili uh, atje po gjykohet. Një, një rezika që madha, nuk do na duhet nga bëndë të më serios të pak të në kësë rave? Më serios, në në seri... serios... sigurisht seriosisht e kanë të gjitha ta atje që deklarohen në mënyrat ndryshme, por më larkë pamës duhet nga bëj dhe më dasha mirës kundrejt njerit tjetrit pavarësisht kundërshtive politike, pozicionimeve dhe bindjeve tona që la do të ato, sepse kemi të bëjmë me përmbyqet historisë dhe kemi të bëjmë me një gjykem i cili njerëzit që kanë luftuar për liri ose krerët e, mm -hmm. e ushtri i shlimtarët Kosovës që tani quhet në dërmarje e përbashkët kriminalet, oh. që është qeshara, me thonë dritën. Sot, janë, fërë. liria e Kosovës sot gjykohet në hak, kushtimisht të them kështu. Andaj, nuk ka qenë asë më keqë dhe më zërë për Kosovën, historikisht dhe politikisht, se sa so prej luftës e fundit, më thonë prej 98-99 dhe tani. Nuk ka qenë asë më keqë. Prandaj ndaj një, një thirje për unitetë, që e kam bërë, e kam bërë edhe presidenti, a ditë kur e ka lëshu dhe tyren, e ka bërë edhe kryetari ju, bile kryetari ju e ka qenë kështu me një deklarat që nga ka emocionu të gjithve, dhe jo vetëm, po edhe, edhe të tjerët që kanë qenë, në më thonë, a ditë të, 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 të marur nga organet e gjyqësis, të gjithë kam bërë thije të tjilë. Sa do tjenë të gatshëm, liderët politik ta ka përcejnë egon personale dhe bindjet e tyre dhe ideologjit politike të tyre në këtë moment të vështirë për Kosovën, ajo mbetet të shiet. Liria ka një emër është një tjetër thire, si vazhdojnë këtë thire? Qa të zbulem? Qa do të ketë më pasë? Do më thonë, na do të vazhdojmë a, kështu që si që kemi fillu, me shumë aktivitete, shumë interesante që du t'jem. Liriak nuk ka amen, vetëm, e tha edhe Lisa ma herët, vetëm këto në gjarjet e fundit, Liria për neve ka fillu shumë ma herët, sepse na prej 25 të skur me pa kemi metë në Jugoslavi, Kosova, do më thonë, përpjetit tona për liri, kanë qenë të pandalluna të më thoni herë prej bë, aty në njerëzve që cilë kanë qenë matë shkollumë, të cilë të kanë ditë transi në lindrisë, uh, levizive të ndryshme politike, uh, mandejt uh, thirjeve luftës shumë të madhe për me pas një pavarësi më randa uh, të pakten a kërkimin për me pas një universitet, për me pas një televizion, edhe domethënë ndërprejnja e autonomisë, do më thunë e kemi fitu në 74-ën, ndërprejnja e autonomisë në fundin e viteve 80 dhe eta, levizjet tjera, Qart. burgosunet politikë, levizjet shuka, një rrugë e pambarimë, nësa duke të zonë, në a, të temen. Po. Në rrugë e pa ka mbaru, domethënë për neve, kemi ndaj kemi fitu uh, lirin, po nuk kemi ditë me majt uh, atë sa duhet në momentin kur i kemi një arsh të kyç në uh, hag. Nëse më lejohet, më shtu, po në fakt kjo është duket uh, projekt shumë i madh që nuk nuk nuk, nuk mund ta mbajmë bisupe vetëm 6 veta sa so, jemi në këtë grupin Inicius, vullnet mirë por kemi pasur uh, rastin që në momentin që kemi njës uh, duke i përdor mediat sociale dhe akterët që nga kanë dimu me këto produktet, me idejimin e produkteve, njerëzit kanë fillu vetë. Dhe më thoni, uhum. kemi dhonë falas uh, këto logot dhe, dhe mundësi që ata vetë pas i ti përdorin dhe ti zhvillojnë si duan ata. Dhe kjo ka qenë fantastike dhe sot vazhdojnë, dhe më thoni, njerëzit të ndryshmë që shprejnë vullnetin e tyre të, të ndihmojnë. Do të ketë, uh, kam filluar disa video të qarkullojnë të naracioneve të shkurtat të qilinimtare të rinë, të rinëve, dhe më thonë, 18-20 vjetë që kanë qenë atëherë, andrat e tyre i kanë lunë mrapa dhe, dhe më thonë, kanë shiku për para për një më të madhë se sa veç dëshirat e tyre dhe andrat e tyre si, si të të Kosovës atë ko, që kanë kanë ata për të i thënë të rinëve të Kosovës sëtë. Er. Dhe, dhe produktet e tjera që janë artistike. Ja të japë një ide për një dokumentar që do ishte i kuptushme edhe nga publiku shqiptar, sigurisht një dokumentar me ato familje që kanë mirë pritur, familje dhe qëfar të mm. Kosovar kanë të kanë treguar atyre Burbuqe Berisha dhe Eliza Hoxha që i nikni të gjithë. Faleminderit shumë për kohën tuaj dhe ju uroj një vazhdimësi jashtë të jashtëzakonshme me lirinë ka emër dhe të gjithë projektet tuaja.